Sipas shifrave zyrtare të Home Office, Ministrisë së Brendshme dhe Emigracionit në Britaninë të Madhe, më shumë se 700 emigrant kanë kaluar këtë të diel në ngushticën e Lamanshit nga Franca drejt brigjeve angleze me gomone. Ndërkohë, në orët e para të sënës, për shkak të një avarie në një nga gomonet me 50 veta që po tenton të kalonte ngushticën me trafikun detar nga më të lartë në botë, dy prej emigrantëve kanë humbur jetën. Ndërkohë, të tjerët janë shpëtuar nga rrojet bregdetare franceze dhe angleze, për çka ka nisur edhe një hetim për incidentin. Kalimet ilegale tashmë kanë kaluar shifrën e mbi 18.000 vetëve gjatë 2024-s dhe ajo që po vjetëre së fund mirë se ka një shtim më të madh të shqiptarëve në përgomonet që mbrin në Britani nga Franca. Mendohet se disa janë arsyet e shtimit kalimeve ilegale dhe të rrezikshme. Një faktor është moti i mirë dhe i ngrohtë në ngushticë kohët e fundit, i cili pritet të jetë i qëndrueshëm edhe për pak kohë. Por dhe fakti që qeveria laboriste po di poshtë planin e dërgimit azil kërkuesve në Ruanda nga qeveria konservatore që humbi zgjedhjet, si dhe një qasje më pak agresive nga laboristët kundrejt emigrantëve, interpretohet si shkak. Mos efektiviteti dhe i përpjekjeve nga autoritetet franceze, të cilat kanë marrë nga Londra rreth 1 miliard sterlina ndër vite për t'i frenuar gomonet, mund t'jetë një arsye dukshme, edhe pse nuk ka një plan të qartë nga qeveria e Sir Keir Starmer se çdo bëhet me emigrantët që vazhdojnë të vinë. Edhe pse në protestat masive paqësore në Londër dhe gjet, në pankarta dhe parulla emigrantët janë të mirëpritur në Britani, toval mbritjesh ndër vite ishin po ashtu dhe shkaku i trazirave të grupimeve të ekstremit të djathtë, të cilat janë shuar këto 4-5 ditët e fundit. Arben Mana, Top Channel, Londër.